Ja të vetë dhe Po çfarë po i shkul tani ti atë? Jo, jo, se ngec ai. Ngec ai, nuk ecën dot. Prandaj tha ai që nuk e mbjellim dot se Kjo nuk mbjellët me. Pas sezonit tjetër, për lashtën, unë e kishin 15 dhjetor për të mjellë, prodhimi brenda, domate pingërok, katastrofë. Shteti nuk na ka ardhur as si një deri tani, 3 ditë nuk, as bashkia. Deri tani në këto momente që po flasim. 3 ditë kemi në ujë, gjysëm në ujë domatja. Kemi, zoti. Një është e velo. Ta se po marrim kredi. Po do bëhet toka gati apo jo? Kjo nuk mbjellët me. Pas sezonit tjetër. Kjo tjetra është e çunit tezës, Salvator, 6 dylym këtu jam me i vend.